Ora e parë e mësimit në gjuhën shqipe, nxënësit e loginës së përshejës nesër nuk do t'i gjejnë në bankat shkollore si zakonisht. Bojkoti vjen si shenjë proteste mungesës së teksteve shkollore në gjuhën shqipe. Autoritetet serbe nga fillimi i shtatorit kanë bllokuar tekstet shkollore në terminalin e tyre doganor me arsyen se ato duhet të rishikohen. Tribuna Channel ka provuar të kontaktojë Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë së Kosovës, por zyrtarët kompetentë të saj kanë qenë të paqasshëm. Përgjigjen e lidhe me këtë çështje deri më tani nuk ka dhënë as zëdhënësia e Bashkimit Evropian për punë të jashtme Maja Gocianqiç. Jonas Mosleu, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar për Luginën e Preshevës, vlerëson se mungesa e teksteve mësimore është një handicap i pakapërcyeshëm për nxënësit dhe personelin arsimor me mësim në gjuhën shqipe. Deri më tash Këshilli Kombëtar Shqiptar ju është drejtuar të gjitha institucioneve shtetërore të Republikës së Serbisë dhe për pasive ndërkombëtare për zgjidhjen e kësaj çështje të ndjeshme dhe komplekse. Por nuk ka reagime dhe veprime inkurajuese. Nuk ka pas gatishmëri institucionale dhe vullnet politik që në mënyrë serioze të zgjidhet mungesa e teksteve mësimore në gjuhën shqipe, e aq më pak për lirimin e teksteve nga terminali doganor, donacioni i Republikës së Kosovës. Mos leu shtoj se bashkërisht me faktorin politik dhe drejtoritë të shkollave fillore dhe të mesme në gjuhën shqipe do të rishqyrtojnë situatën dhe do të ndërmarrin qendrimet dhe veprimet e ardhshme. Belgjizim Kamberi nga Këshilli për të drejtat e njerëzit në Luginë të Preshevës, thotë se kjo tregon më së miri reciprocitetin inekzistent mes serbëve në Kosovë dhe shqiptarëve në Luginë të Preshevës, por edhe shkallën e të drejtave të shqiptarëve. Përderisa në Kosovë serbët jo vetëm që përdorin tekstet shkollore nga Serbia, por kanë të njëjtin plan program të shtetit serb. Në Luginën e Preshevës çështja e plan programeve shkollore asgjë shqyrtohet si problematik. Dërkaq tash një muaj mbahen në terminalin doganor tekstet shkollore. Ky është sidomos një dështim i ri i Brukselit, respektivisht i dialogut që zhvillohet atje për normalizim marrëdhënjesh, por edhe i tërbashkësisë ndërkombëtare. Kamberi bën thirrje që të angazhohen më shumë Brukseli, Tirana dhe Prishtina, e veçanërisht pushtetarët lokal në Luginën e Preshevës, të cilët sipas Kamberit e kanë fituar mandatin duke premtuar zgjidhjen e çështjes së arsimit të qytetarëve të Luginës.